10 vjet nga vdekja e Ibrahim Rugovës. Mas 10 vjete, qysh e kalon? Ftoft. Po, çka mendojnë njerëzit për Ibrahim Rugovën? A e din kush është? A jo. Që është të thonë Ibra, për momentin nga sipër. Let's go. Jon bo 10 vjet që u dekë Ibrahim Rugova. Kur menoni për Ibrahimin, pianisti prej zorës, çka ju shkon n'menje mas pari? Po Ibrahim Rugova ka qenë president. Po çka të shkon si ti person këtu? Zoti? U se Kosovës i nimon, i mungon po. Ibrahim Rugova shihet edhe sot. Çka shkon n'menje ty? Kur e menon Ibrahim Rugova, kur e nina? Mas pari durimi i tij, okay. Kultura, ai vizioni, po. Largpamësia, do thonë Ibrahim Rugova i ka pasur edhe 10 vjet që ta sot po. Kanë mungesë të asaj kulture, të atij vizioni. Çka mendon që është të thonë Ibrahim Rugova penalti të na po neve? Ai sigurisht nuk e ka dëshiru që të fakt, më thonë më bo kaq. Ma me fjalë, qa, qa thot Ibra? Të dhejtë ka dhejtë një cigare për qefe, ka Ai sigurisht kish mu kesh, sikur e ka pas zakon gjithë dhe kish mu kesh, më thonë, o Zot, qysh nuk janë gjendje me, ja u ka përsërit 10 vjet njëjtat fjalë, prap që ato nuk pi mojnë mend. Kur e nin emrin Ibrahim Rugova, çka të shkon menja? Se u kon 10 vjetori, seriozisht. Definitiv krenohem shumë. Çka të merr menja që Ibrahimi është të thonë që tash për punashe penalti? Po është Zoti mëshirë një uve? Qa, no? Po. Ka dhe një cigare për qef. Edhe aty rrinë, në shikon. Faleminderit. E. Si një njeri intelektual, Po. I ngritër, edhe për Kosovën ma shumë, këtë një ndërkombëtar. Çka të merr menja ty që është të thonë sa Rugova që është të na kështu penalti? Lumit ata që të jetu. Po dua. Ibër, na vaj vlla, gjallët me gjallët, degnët me degët. Gjithashtu. Gjëra të më ka shitë edhe mu, po. Ma e spak, ma e më kërsetë me mua, po, o zotëri, ej. O dhe më kërsetëm? O më kërset. Ju përgëzoj tepër biznes evropian, vlla. Është 10 vjetori i vdekjes Ibrahim Rugovës. Kur e nini emrin Ibrahim Rugova, çfarë shkon mendja? Gjithë çka pozitive, që ka mujt me pruaj për Kosovën. Si tip, kështu, veç çfarë shkon me thënë, me ta thonë Ibrahim Rugova. Si person, Po si person, po. Jashtë politikës i Po, ke po, fjalën ja, apo? po. Si njeri, po. Nuk e di s'kom pas mundësi me njoh personalisht. Kështu. Një njeri i butë, i mirë, pa më njeri menç. Bravo, ju po. Ha, ju po dini. Bravo, ju po dini. Ju edhe. Ju grani. Qa do t'Ibra? Penalti, ha? Po. S'po dini hiç. S'po dini mi Hiç që ka din, hiç që ka din. Ta kishim, ditëve të sotit, kishim me qenë ma me fat. Vish pak. Gjithçka që është bo me të madhe, me luftu për këtë kom, ka ardhë si forcë e njeriu të madh, për cilin, me të vërtet kur përmendet emri i tij, duhet të lëvizim, të ngritemi në këmbë edhe unë për momentin por qethem. A po, a? Por qethem. Sidomos jam qytetare Mitrovicës, Okej. që po më vjen rënë me thonë të veriut, edhe i mjeri unë çka po shoh. Faleminderit. Miru po. Ciao. Ja, ja. Po s'ki çka den të vëlla. Ja i mbështenjat. Lutna. Jo, vëlla, respekte. Kultura mbi gjitha. A mundem? Jo. Faleminderit, bravos. A e dini kush është Ibrahim Rugova? Po. Kush? Presidenti po. Ish presidenti i Kosovës. Nuk është po u kun. Ku është tash ai? Ai tash ka vdek. Kështu. Qa jo me në çfarë tipi u kon Ibrahim Rugova? Unë besoj që ai ka qenë, në thonë një për njerëzve kryesor në pavarësinë e Kosovës, për shkak se ai Për ka çfarë tipi u kon kështu, s'ka vedim. njeri i mirë. Foc. Kulle, Po, face, a? Shmek. Ibër, qërë gjeneratat e reja. Seqi, did you ever hear about Ibrahim Rugova? Say it again. Did you hear about Ibrahim Rugova? Did you ever hear the name? Ibrahim. No, no idea. No idea. It's the late, well, the dead president, the famous, the Mahatma Gandhi of Kosovo. Okay. Anyway, bye. 30 të di, Është 10 vjetori i e ka dorë vdekjes 30 vjetë. Shukjem klan, lot, A klan? Me emision tamin, lot. Po. Mos u të. Jo, se të dy be ditë është, E, po shiko, hajde. Është presidenti i parë i Jepi shkurt, po, jepi. presidenti i Republikës Po, së po, Shtetit të po, Kosovës. Është ndjeshmëri për arsye se ish presidenti i parë që Ti personalisht vëlla për ta, adin mos të. Historik. E dim, na, e dim. Edhe Ibra, çfarë kur e nin emrin për ta, çfarë personi do që ju kon? Ky është Për sot që me thonë një aspekti ka mbet i shenjtë. Ibra këtë moment thotë që të kemi sa më shumë njohje ndërkombëtare, sa më shumë miq. Ja, ja, si, tash ti si shkon mendja bash bash për çdo. Hajde më çfarë është tash, ja, në një fjalë me popullor që e Këtë moment kishte me qenë... Ka dhezë një cigare, Ibra është du na këqyrë, vëlla njeve, çka kena bo? Është na këqyrë që populli të jetë sa më e bashkuar. Po, a? Jo, po du alo për popull të munu, a? Po. Për një njeri me nivel të lartë. Okej. Respekt. Çka i ka gjetë ta njerëz kështu? Ku janë tu shku? A jeni mirë, a? S'po di, valla, çka ka mujtë me thonë. Ka dhezë një cigare për qef. Na këqyrë është të thonë. Po, u knaqën këta. Faleminderit, ciao. Ha? Jo, s'ka për shka. Para 10 vjetëve ka ndrru jetë presidenti Ibrahim Rugova. Ftoft i madh po ashtu. Edhe sot është ftoft. Mas 10 vjetëve flasim pak për Ibrën. Çka mendojnë qytetarët? Tu Kosovës, tu Kosovës. Ibra. Tu Kosovës. Ibra, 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 Ibra. Jo, Velko, Velko, Velko. Hajde kiva. Ta të Beogradit, mos na qet ditë. Por e nin emrin Ibrahim Rugova, çka mendon? Çka shkon mendja? Që s'shka. Një, mos i person. Mm, shallin. Mm. Një raki. Mm -hmm. Edhe pozitivitet. Në këto momente është Ibra tu na pa prej natit, e ka dhezë një cigare, një raki. Çka është të thonë? Aj me det, aj me det. E ti për urime. Me shukin Idra Zeferi. Ajde, jo, Prishtinë. Po. Edhe një, jevja, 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 hajde. Për shukin Idra Seferi Prishtinë.